Po, gjithsesi, se është lajmë i mirë që edhe para disa dite patëm konstituimin e, dhe inaugurimin e kryetarit Mitrovicës së Veriut. Tash sa di kemi edhe tre kryetarët e tri komuna, është lajmë i mirë gjithsesi për qytetarët në radhë parë, por edhe për rendin e ligjin për shkak se nëse i referohemi një situate ku pas dërheqjeve të kryetarëve të atyre komunave kishte një lloj vakumi, një lloj paralizës sa i përket kryerjes së detyrave esenciale, siç janë për shembull projektet e ndryshme, shpenzimi i buxhetit, realizimi i buxhetit. Këto janë nevoja shërbimet për qytetarët, këto janë nevoja të përditshme të qytetarëve, prandaj sot është lajmi i mirë për shkak se kryetarët u inaugurun, gjithashtu u bën funksionale edhe kuvendet komunale për të realizu e për të drejtu me fundet për zhvillim të asaj pjese të atyre komuna o pas taj shërbimet për qytetarët që janë përditshme dhe kjo është një ditë e mirë, e shto këtu që ishte ditë e qetë dhe pa tensionit, ndonë se për një kod gjatë u paralajmërun tensionit, u paralajmërun ditë të këqia, por kishim një situatë krejtë normalit, ditë e qetë edhe pa tensionit. Por, përveç Erdina Tiqet, që u betua në komunën e Mitrovicës Veriut, të kemi të fështirë të themi këtë, por kështu është pak të një juridikisht e thënë dhe shkruar, të tjertë e bën betimet jashtë komunave, dhe nuk ishte ceremoni aty ku do duhej të ishte. Dhe në për shkolla, në për ndërtesa tjera. Ndërtesa publike. Po, mirë po jo në komunë. Aty është normal e duhur dhe zyrtare, kështu, temi. E kuptoj. Baza e institucionit. Po e kuptoj pyetjen, por një gjë të kuptohemi, nuk e bën ndërtesa funksional një asamble komunale apo një kryetar të zgjedhur nga votat e qytetarëve. Nuk po e mohoj këtë fakt se do të ishte më mirë në objektet aktuale të që ka zhvillu punimet dhe ka zhvillu pun komuna, por thashtë edhe më herët se betimin, inaugurimin e kryetarëve dhe të asambleve është bënë ato kushte dhe rrethana në objekte publike. Ne, si që din, edhe si qeveri, edhe si institucione, në vazhdimësi kemi thënë edhe jemi angazhu që të kalon kjo proces pa tensione për të mos dhënë shkas a pretendime të Serbisë se ne po dojmë të instalojmë diçka dhunshëm dhe në kemi qenë të kujdesshëm në ato pjesë, në ato objekte ku ka pas vlerësime se mund të ketë tensionim situatës apo mund të zhvillohet në një skenë jo e këndshme, nuk kemi dëshiru që ta qojmë për para, ta zhvillojmë një proces krejt normal, ligjor, inaugurimin e kryetarëve dhe të asamblejës. Për shkak se është ceremonial. Për shkak se është krejt ceremonial dhe kjo nuk e pengon fare kryetarin dhe asamblejën komunale që të merë vendime në të mirën e qytetarëve, në të ardhmen, tash e tu tjetë, më thonë, edhe ato pjesë kanë kryetarët e vetë, kanë asamblejët funksionale për marrën e vendime, për realizimin e buxhetit dhe për ofrimin e shërbimit. Ata në këtë formë thuaj se vetë, normal me strukturën e asamblejës, pozitat që kanë në direktivën e tyre për t'i emru, por dokumentacion s'kanë, arkiv s'kanë, administratën, nuk e dinë se si do funksionë.